Çdo ditë vinë të shohin a ka ndonjë përgjigje. Por familjes Hoti ka treja që fondi i sigurimeve nuk u ka gjetur zgjidhje për shërimin e djalit jashtë vendit. Enisi që tani ka 5 javë, vua nga sëmundja e venës së zgjeruar në kokë, e cila nuk ka shërim në Kosovë. Letrat i kom dërgu me 2 gosht dhe su këty kur gjo, asë një përgjigje. Tash, sot pas kemi ardhë? Tash kemi ardhë sot dhe dje, që shto gjithë ditë. E drejtori i repartit të neonatologjisë në QKUK, Gjevdet Gojnovci, përmes telefonit tha se sëmundja një ursi galeni është e rrallë dhe operacioni i saj është mjaft i komplikuar. Kjo është edhe arsyeja pse shumë spitale në Turqi nuk e kanë marrë në konsiderat trajtimin e enisit. Por fondi i sigurimit shëndetësor ende po kërkon një institucion shëndetësor adekuat. Diagnoza e pacientit është dërguar në Turqi dhe në kuadër të saj pritet që të identifikohet se ku do të dërgohet për trajtim pacienti. E në rast se arrijet një marveshje, 1% të mjeteve për shërim i paguan ministria, por jo dhe transportin, që në rastin e foshnje si pas mjekve është specifik. Bileta kushtën dikon 15.000 euro, 17, qysh, ato tha, do të mi pagu, tha, jo, ty me mi pagu në skena. Familja pesantarshe, Hoti nga Resniku i Klinës, jeton në gjendje të rënd ekonomike, vetëm me asistencë sociale.